me sa ritëm, po e nisi me ditën e sotme. Megjithatë është këngë shumë pozitive dhe prandaj unë dashuroj këngën e fundit të Rita Orës. Ajo është besoj, nuk është se ja futa kot komplet që në hyrje. Se më duket shumë këngë pozitive edhe nga këtë këngë që shpërndan dashuri. Kështu që këngë kësaj natyre duhet dëgjoni sot dhe mot. Edhe sot ditë jetës tuaj, ku thot edhe tëra dhe e bëra Rita Ora, nuk dua dëgjoj më sad songs, këngë të trishtuara, por dua dëgjoj vetëm këngë dashurie, këngën tonë. Se gjithë secili ka idenë e ka një këngë në mënyrë ta shndronë gjithë jetën në këngë dhe në muzikë. Ta merrni shumë të ladhe të kërcele. Se gjithë njerëzit që i marrin gjëra të ladhe, nuk e vrasin mendjen, janë më të lumtur, ma besoni. Kështu që sot pak ta vrisni mendjen më mirë do të jetë. Okej, nuk mendoj që ngjajnë. Se di shumë që me vendos për treguar që dhe me ngjaj, po 7 shkronja janë ato 7 nota janë ato të shkretat edhe nuk kanë çfarë bëj, nuk janë krijuar dhe 7 të tjera. Po mbroj Rita Orën në demek. Tani, mirë se erdhët në FunDay, na bëri lëm zhurjo që pa filluar. Do të shndrojmë së bashku edhe ditën e sotme për ndarë sigurisht shumë gjëra të bukura. Një këngë të re që sapo ka dalë nga fura e John Legend, shumë e bukur, ku tematik ka gjithashtu një çështje shumë të këndshme ku flet për dashurinë e cila nuk duhet njohë as mosh, as ndryshime të tipit në racë apo në gjeografikisht e ku dëgjon se çfarë tjetër, do të zbulojmë pak më në detaje klipin, i cili deri tani është shpritur realisht mjaft mirë. Do të flasim për një top 5 ku në fokus ka 5 çifte që pavarësisht se kanë shpenzuar shumë kohë me njëri tjetrin në lidhje dashurie shumë gjatë, nuk kanë patur fundin e prrallave, nuk kanë patur një happy ending dhe kanë përfunduar në ndarje. Nuk flasim me njëri tjetrin sot, do ta diskutojmë edhe këto teksta, zbulojmë edhe çiftet. Mund të jeni bashkë në gjitha rrjetet tona sociale, do flasim për ditëlindjet që festohen sot, do flasim për komentet që ju keni bërë në Facebook, do sillim këngë shumë të bukura, do flasim për lidhjet dashurisë të Zayn Malik dhe ku dëgjon se çfarë tjetër, po që do zbulojmë avash deri në fund FunDay kemi goxha kohë me plot 2 orë. Ajo çfarë realisht thoja sa po të fillojmë sot, që ditën e dieshme, me sa keni kuptuar, kemi nisur një mini fushat shumë të këndshme, e cila do zgjasë për 2 javë, për të gjithë ju fan lover, duke filluar nga unë që kanë probleme me syt, por kanë bezdin një farë mënyrë të mbajnë syze, sepse ne nuk dukemi mirë. Kush e tha këtë të fundit, ne dukemi shumë bukur me syze dhe jemi shumë cool madje në syze. Të gjithë ju që keni syze optike në shtëpi, bëni foton edhe hashtagun me syze je cool, ama në Instagram qëndron kjo. Profili juaj duhet të jetë privat, ndryshe ne nuk mund t'i shohim fotot tuaja. Deri në 12 qershor do të numërojmë kush ka më shumë like dhe kush është fotoja më e pëlqyer, duke përzgjedhur kështu fituesin, i cili do të marrë një palë syze falas nga Lux Optika, sikundër edhe shohim në postrin ku mam ka dalë koka shumë e madhe, nuk e di çfarë ka dalë kështu. Do e ndrojmë postrin nga e hëna tjetër. Kështu që mos harroni të gjithë ju fan lovers që keni syze optike, bëjeni foton si për t'ju treguar gjithëve që ne jemi shumë cool me syze dhe të kesh syze nuk është problem, është diçka, është përmirësimi diçka ja absolutisht. Kështu që mos nguroni ta bëni foton dhe hashtagu do të jetë me syze je cool në rrjetet tuaja sociale në Instagram. Edhe mos e mbani profilin privat se nuk mund ta shohim në foto në rast se ju na bëni hashtagun në kësaj mënyre dhe mos bëni like fals sepse do të verifikohet, do të shohim ato që kanë për shembull 100 ndjekës dhe 2000 like. Kuptohet fare mirë që diçka nuk shkon në këtë mes. Presim pafund fotot tuaja, do të shohim këngën e parë tani që është edhe e fundit e Dua Lipa, lançuar në ditën ditë me këtë që po dëgjojmë në fond Rita Orën. Lost in Your Light dhe tani. Siç më vjen një ndjesi e bukur kur dëgjoj kështu këngë. A mund të shkoni te refreni i kësaj këngë, se refrenin i kemi qef. Okej, është 30 sot? Se di u bra lëmsh me datë, si tash 27 që tut më vinë, ndërkohë ishte thjesht 29. Gëzuar ditëlindje dhe shumë puthje për gjithë ato që festojnë ditëlindjen sot. Ju urojmë vetëm gjëra të bukura, lumturi, shëndet dhe të keni gjithmonë njerëzit që ju doni afër zemrës edhe në përditshmërinë tuaj. Tani nëse ka një gjë që nuk jepet me garanci të sigurt është e nesër, mja kështu që shfrytëzoni sotmen vetëm për ta mbushur me dashuri, mos merrni me gjëra të tjerëve. Kjo është shumë e rëndësishme. Gëzuar gjithë ato që janë follower që na ndjekin non-stop, që bëjnë pjesë jona, që na komunikojnë, na shkruajnë në rrjetet sociale, bëjnë pjesë jona, keni shumë puthje për gjithë follower që na ndjekin në shumë versione dhe mënyra. Do të kalojmë dhe tek personazhet e famshëm që festojnë ditëlindje, duke nisur nga Idina Menzel, e cila është edhe zëri i princesh Elsës, ndryshe kështu e njohim më shumë masivisht. Çdo gjenerate ka parë Elsën edhe princeshën. Se është bërë shumë masive si cartoon movie. Është 46 vjeç Idina sot, ndër tjera ka një vokal shumë të mirë, të mrekullueshëm. Stilo Green, 43 vjetorin feston sot, e njohëm më shumë dhe për singullin Crazy, e cili është sjell në shumë diversione në vitet më vonë, nuk ka kompeticion muzikor ku nuk e këndojnë konkurrentët pak të njerë këtë këngën e tjere, njohur masivisht tani më. Për të ndaluar tek Tom Morello, 53 vjeçar në këtë 30 maj,
Është kitarist i njohur i grupeve si Audio Slave apo Rage Against the Machine. Për të mbyllur me një personazh shumë të dashur për Shqipërinë dhe për shqiptarët, është Miriam Cani, është absolutisht më e ëmbla dhe më e bukur kështu natyrale, aqua i sapone. Më vdes si shoh foto e saj shumë pozitive. Ne urojmë Miriam edhe në 100 vite të tjera. Pra njerëzve që donë, në atë family portrait shumë të këndshëm, qofë shqiptët, shëndet e lumturi për gjithë 100 vitet e ardhshme. Do të shkojmë tani tek riversioni i Silo Green, Crazy, e shohim. Shëndesim gjithë ato që pahatë. Në këtë momente, drejt të mirë bëftë. Do të shkojmë tek një video tani që praktikisht ne sillim tonave, po e kemi shtyr vetëm për këtë javë. Do të vi të martën, ndryshe ne e quajmë Hello Funny, sillim çdo ton ku një personazh i famshëm në përmjet smartphone-it të tij bën një video ku ndodhet për momentin, edhe teksa përshëndet gjithë shikuesit e FunDay si përqino guri mbar për të nisur java mbar. Personazhi që ne sillim tani në fakt është këngëtare, e kemi patur të ftuar dhe këtu dhe e kemi parë tepër aktive në Your Face Sound familiar që një zotë di kush fitoi burrit dhe mori vesh njeriu kush fitoi aty, do në 5 fitues paralel. Unë akoma nuk e di kush ka fituar, me thënë të drejtën. Gjithsesi, Arinda Gjoni ne kemi tani në videon përshëndetëse që ne quajmë The Hello Fun. Shohim. Përshëndetje in TV, televizioni imi preferuar. Si që shikoni, unë jam e veshur me një fustan të bardhë dhe nuk po martohem. Do t'ju përshëndes të gjithëve Fatmën e FunDay, gjithë fansat e FunDay sot, edhe Armet din mikun tim, edhe gjithë juve që do na ndiqni. Do të shkojmë tani tek një këngë shumë e bukur e prodhuar në dimër. Në fakt nuk është nga këto hitet verore, të paktën, po pritet që edhe Samantha dy ton ka do të fundi me një këngë TPM. Samantha pritet që të cilë produksion tjetër më summer dhe më të këndshëm. Ama suksesi ka qenë i garantuar dhe i madh i bashkëpunimit të parë midis Samanthës dhe dy ton me bashkë ne i sillim tani. Kemi ca foto mërçuna, që nuk e di çfarë them. Unë ngatrova me një personazh tjetër, po nuk po them me kë ngatrova. Tani shpresoj shumë që tjetë në i Photoshop në gjë se e kam të pamundur ta besoj që Rihannan ka shtuar kaq shumë kilogram, por nëse këto siç shtoi liheqi këto vipët e Hollywoodit, ne shkojmë në nevojë në për dieta, në për palestra dhe në për situata të saj natyre. Po bëhet lajmi më i klikuar dhe më i shkruar dhe më i dëgjuar dhe më i lexuar ditëve të fundit. Kilogramët e shumë që ka shtuar Rihanna. Ja ku e kemi foton për ta parë që nuk po mashtroj nuk po trilloj histori. Unë kam gati të pabesueshme të shoh se sa është shëndoshur Rihanna, një pamje shumë e çuditshme është sjell ditët e fundit nga superylli i muzikës R&B, e mësuar të shohim gjithmonë në formë të përkryer pas një lloj tmete, po e kundërta ka ndodhur ditëve të fundit teksa shohim fotot. Nuk dim se çfarë ka ndodhur, mbase ka tepruar me ushqimin, apo është diçka më shumë se kaq, ka filluar mediat e dyshojnë që mund të jetë në pritje të ëmbël, po tani hajde marrë vesh kush është babi në rast se kjo është shtazade po pret një fëmijë. Nëse hallë është ande nga Hollywood, disa mish nuk kemi në atë kategori kur e mendon të njerë. Ne mund të flasim shumë për peshën e Rihannës, për lidhjen e saj dashurisë të çuditshme mbadje nga hera. Po kur vjen fjala për muzikën që ajo bën, nuk kemi çfarë themi vetë është super e talentuar e gjithmonë bën hite. Një ndër tonë e sillim tani. Le të kërcejmë si Dua Lipa. Për që është kjo këngë në fond. Do lexojmë tani disa nga komentet që keni bërë në Facebook, ku sigurisht përbëri ose bashkangjitur rrjeteve sociale që ne i bëjmë një parakalim të këndshëm aty si për ekranit, vinë edhe shumë masivisht falënderime për gjithë ju që bëjnë episode jona, që nuk harroni të na komentoni, ato me pozitivitet, ato me më pak pozitivitet, gjithë janë super të mirë pritur në FunDay apo në statusin e FunDay që postohet çdo ditë apo mbaron puntata e radhës në 72.00 në Facebookin tonin të vëllëbet. Do të thëmë tani, po flisim sot për mesazhin më të bukur që kemi marrë. Tani, edhe do të bëjmë që të marrim mesazhe dhe këtë ta dini fare mirë. Sa më shumë dashuri duroni, më shumë do merrni si këmbim. Ina, thot, haj Fatma, sa për temën unë marthuese çdo ditë sa më sot bukur nga i dashuri, por më i mrekullueshëm ka qenë para një viti, pasi ishim zënë shumë keq. Po nuk son kohë që faza më e bukur e zëngës është pajtimi. Ladion Gjegja i thot, haj qershiu, se më haj qershi tani. Unë mesazhi më i mirë që ka marrë është edhe 100 vite të bukura me familjen tënde. Dritë jeta thot, mesazhi më i bukur ka qenë nga ti kur ma kthen dhe më the të dua. Se sa vlen për mua një të dua.
unë kam prej vërteti. Mariana thot, haj Fatmush, përsa i përket temës, mesazhe më i bukur që ka marrë ka qenë nga mami dhe nga motra, zonë më gjesë telefon do t'i gjej këto mesazhe. Janë mesazhe që kanë shumë vlerë dhe më zgjasin jetën. Ndërsa Sabina thot, mesazhi më i bukur që ka marrë është mesazhi që mora 10 për ditëlindje. Por ai tregoni për këtë mesazh që kopjojmë një mesazh ditëlindje. Eni dona thot mesazhi më i bukur që ka marrë ka qenë kur përfitova 1 GB internet. Ama mesazhi më i shtuar është thot, a fati për ofertën tuaj ka përfunduar. Ose kur del ajo që s'ke më lekë për telefonatën, më marrësh kredit. Vanessa thot ka marrë një çkemi 10 nga dikush që më ka gëzuar shumë sa nuk e prisja. Andrew thot has not been selected mesazhi që më kanë ngel në mendje. Si Bora thot, mesazhi më i bukur që ka marrë ishte kur mbaroi oferta dhe pa pritur më vjen një mesazh, ju keni fituar 1 GB dhuratë. Çdo gjë që ka gigabajt sot. Gradica thot, përsa i përket temës, mesazhi më i bukur që ka marrë janë të gjitha ato mesazhe që më bën për ditëlindje. Edhe ne të uruam për ditëlindje që ta dish. Selku Murrizi thot, haj Fatmush, sa për temën s'ka marrë ndonjë gjë deri tani, ju lutem pak atë këngën Arizona Was Wrong, Robin Schulz e të tjerë. Përshëndesim Megin, e përshëndesim edhe ne Megin pa merak. Haj Fatma, vendos pak këngën në tension. Okej, tema nuk ishte për kërkesa muzikore. Sepse më ka ngel fiksim thot. Mesazhi më i bukur që ka marrë ka qenë nga shoqja ime, ku më tha se do bëjmë ekskursion me klasën në Kosovë dhe që ajo do të vinte. Edhe Genti thot urime për ditëlindje, këto janë mesazhet e tij të bukura. Ne do t'ju sjellim tani Lana Del Rey. Sa e bukur është nga që do të vi tani. Së fundi po qarkulloj lajme shumë të tipit që janë shumë të këndshme ndër tjera, ku tregojnë për vajzën e vogël të John Legend, e cila e shen në mënyrë të adhurueshme babain, sa edhe pa diskutime është fantja fanatike numër 1 e ditë repertorit të tij. Po John Legend vajtet një ndër artistët që shkruan muzikë shumë të bukur, inspiron, frymëzon dhe lexon mendjet, edhe bëhet pjesë pastaj repertorit personal të preferuar të mbar botës. Është shumë i pëlqyer dhe shumë profi sikundër edhe mund ta themi ndryshe. Këto janë bindjet e mia personale ndër të tjera. Tani, së fundmi, ka ardhur një produksion të tij që është realisht shumë, po shumë i këndshëm, ku konkretisht flet për dashurinë e cila nuk njeh kufi. Kohët e fundit është kaq i dashuruar ky njeri, nuk kam thënë gjithmonë që dashuria ka hapësinë për mrekulliera. Si të duket, pozitiviteti apo dashuria që merr në familjen e tij e përcjell në muzikë dhe kaq mirë po i bën. Dashuria nuk njeh kufi në klipin e ri të John Legend, një betejë kundër rasizmit, paktën kështu flet, në fokus janë një çift të cilët luftojnë kundër ligjit dhe çfarë do lloj peripetie tjetër, për demonstruar që herët ose vonë, pa çka të pjetave, dashuria është ajo që gjithmonë triumfon, sepse asnjë lloj ligji nuk mund ta kufizojë këtë të fundit. Një mesazh shumë i bukur, bashkëngjitur një tekst shumë të bukur i punuar nga vetë John Legend apo një muzike dhe një zëri të kësaj natyre. Ne shohim tani është një foto të që ja vlen ta shohësh. I was good on my own, that's the way it was. That's the way it was. You was good on the low. O çuna, ju kam hap fotot e tableti, më po ju shoh sa fotogenik që jeni, e bashkë mbush të gjithë fotot tuaja që kanë këtu. E them pse është nga dashur tableti, ja përse e keni bërë ju album personal. Do të shkojmë tani tek historitë e dashurisë të Zayn Malik, pa çka të thotë se ti shohim të mirë pozicionuar me jetën e tij, si nga ana profesionale ashtu dhe nga këto çështje të dashurisë, dhe këto nuk janë më pak të rëndësishme, përkundër, si kam dhënë më të rëndësishme është me Gigi Hadri, janë një ndër çiftet më të pëlqyera të momentit. Po sa ligje dashurie ka patur ky djalë dhe me kë bëhet fjalë, ne e shohim tani. Zayn Malik është 24 vjeç dhe është përfolur për 8 lidhje romantike. Në 2011, kur Zayn ka qenë 18 vjeç, ka pasur një lidhje 4 mujore me këngëtaren britanike, e cila në atë kohë ishte 24, Rebecca Ferguson, e cila gjithashtu ka një zë shumë të mirë. Lidhja e tij më afatgjat ka qenë me këngëtaren britanike Perry Edwards, cilën kanë qëndruar bashkë për plot 4 vite dhe madje ishin edhe të fejuar. Po pas ikjes nga One Direction, i dha fund lidhjes së tij me Perry, e cila njëkohësisht ishte një band muzikore. Pas ndarjes së bujshme me Perry, në vitin 2015 u lidh me supermodelen Gigi Hadid, ato janë bashkë për një vit e 7 muaj dhe duket se janë tepër mirë me njëri tjetrin dhe absolutisht janë një ndër çiftet më të preferuar dhe më bukurosha të momentit. E bën kështu të ditur marrëdhënien me Pillow Talk, një produksion i cili shënoi dhe startin si artist solo edhe suksesshëm ndër të tjera. Okej, kaq kishim për Zayn Malik, se nuk do ta thonim me 8 lidhje tani, po këto më të famshmet ja numëroni më mirë se sa mund të din komshit, nuk i din askush tjetër. Do ndalojmë te produksioni i tij, fundi që sjell gjithë ndryshe Zayn Malik në bashkëpunim me Party Next Door. Unë kam thënë që FunDay është për ju dhe FunDay jeni ju, se nga që jemi dhe në periudhë fushate, duket vetja si kështu si ai slogan që kanë gjithë fushatet elektorale, FunDay jeni ju dhe FunDay është për ju.
duket se nga provat, nëse s'ka gjë. Tani do të fokusohemi pak tek cover song që do sjellim, ose ndryshe tek mënyra se si mund na nisni një cover song që ju e bëni në shtëpinë tuaj, këndoni për shefit tuaj, nuk po them që të doni Whitney Houston, Tina Turner, Celine Dion, të kapni ato notat e larta, përkundrazi. Sot është epoka e këngëtarëve që kanë stil dhe jo zë dhe janë të këndshëm dhe deportojnë shumë dashamirësi dhe pozitiv në produksionet e tyre, gjë që mund ta bëni edhe ju. Nëse keni në zyrtarin tuaj në cover song që e ruan, nuk keni pse ta mbani më aty, mund ta nisni në emailin e poshtuar. Ku është emaili ta shohim pak fare, ja ku është. FunDay@tv.al, ky është emaili ku ju mund na shkruani, mund na nisni një cover song, një video fani dhe gjithë çfarë do lloj gjëje tjetër. Ndërkohë do ndalojmë tani tek një cover që do ta prezantojmë për herë të parë sot në FunDay, ku flasim për një ndër baladat më të bukura të Rihannës, Love on the Brain. Në një kohë ku të gjithë po e cënonin për faktin se është këngëtare shumë komerc dhe Rihanna nuk ka zë, Rihanna më pak zë për mrekullira, Rihanna nuk di të këndoj këngë të fuqishme të frikshme, Rihanna u mbyll gojën gjithë me një performancë live të Love on the Brain, një baladë shumë e këndshme që sipas kritikëve tregon gjithë vlerat vokale të Rihannës. Do të vi sot në një version shumë ndryshe, paska se kënga nuk e ka një klip official kështu. Kjo nuk ka qenë faktor pengues, që shumë personazhe që këndojnë këngë të tjerëve dhe kanë portalet e tyre ankas në YouTube me cover song, siç është Messi Kate, ta sillen në versionin e saj. Para pak ditësh e ka sjellë këtë version të singulli që ka marrë me mira klikime dhe është preferuar realisht shumë. Ne ta shohim tani së bashku. Na gjetim vetëm duke folur për mashkullin perfekt më çuna. Tek një tjetër studim do të ndalemi tani, në fokus ka sigurisht marrëdhënien që po bën rrotull botën, që është ai midis një vajze dhe një djali, dhe jo vetëm. Tani, konkretisht është si gjenia të mashkullit ideal, të perfektin, atë plicinë e kaltër, që jo domosdoshmë zërit i kaltër, të quajë ndroni etj. Konkretisht, nëqoftë ai bën këto të gjëra, urime, ti ke gjetur mashkullin perfekt dhe bëj çfarë bësh zemër, mos e lë se ik. Ndryshe, është personi i cili të shkruan vazhdimisht dhe rregullisht. Mua mbeti bezdisme nëse më shkruan vazhdimisht dhe rregullisht, kështu që prandaj që nuk më shkruan, besoj kjo është. E dyta, bën plane non-stop bashkë, më pëlqen që ti plotësoj ato, dhe jo thjesht kështu fjalë në tymnaj. Së treti, nuk ka frikë të tregoj problemet apo nevojat e tij. Okej. Ai thotë më bën gjëra që e di që ty të pëlqejnë, se të ka studiuar, të ka vëzhguar. Është një kavalier dhe një gentleman, të hap gjithmonë derën. Që kjo është specie në zhdukje. Dhe të jep informacion mbi veten pas një problem, se nuk ka ndonjë gjë për të fshehur demek, dhe të vlerëson dhe të lë ty ta dish këtë gjë dhe kthehet tek ti, sepse nuk mund të kesh, edhe pse ti mund të kesh një pak vajzë kështu psycho, po siç e thon vërdall psycho. Ai prap kthehet tek ti, të lë të mendosh edhe të ta kuptosh se sa budolla që tregove dhe pastaj kthehet prap tek ti dhe ti ja ndjen më shumë vlerën dhe nevojën. Ky është mashkulli perfekt, nëse i dashuri juaj plotson gjitha këto kushtet, por asnjë arsye në botë mos e lini ty se do bëj një gabim shumë të madh. Tani do sillim Ledrin, i cili prej 2 javësh është në krye të Like Shift Top 10 ose të chartit muzikor të javës, ku ju mund ta votoni në momentin që ne po flasim në intv.al/top 10, gjithë këngën e preferuar, shohim kush janë 10 më të mirat në të premten që vjen. Ledri me U harrum vjen tani. Ska fajo, në gjyri me vendos këngë gjithmonë tek njëjta pjesë, dhe më të vetëm atë pjesën që më Gjulio përmendësh. Pjesën tjetër të këngës se kam ide se si ardhë çfarë bëhet. Do flasim tani për një postim shumë çuditshëm që ka bërë Adriana Lima në Instagram, që na habiti gjithë botën në bujë dhe s'kem e pa në çka se këto vibat vetë na provokojnë demet, pastaj irritohen sepse ne mendojmë kështu gjëra. Konkretisht, që prej ndarjes së lidhjes së saj 5 vjeçare që pati me bashkëshortin në fakt, Marko Jaric në 2014, duket se kjo është vendosur që ndrohet single. Vetë një foto me një unaz gjigande në gishtin e saj. Kush është gishti i fesës? Ky është në gishtin e fesës. Ne bëjmë mendonim që e pas ka rimenduar çështjen për të patur një partner, për të bërë gjëra serioze etj. Dhe tham, wow, martua në fshehtësi, se gjithë modelet e Victoria's Secret kohë të fund kanë filluar të martohen në fshehtësi, nuk e di pse po ndodh kjo. Konkretisht ka qenë Adriana Lima, e cila është irrituar për gjithë të lajmin që ka bërë xhiro me botës dhe ka zgjedhur të japë një deklaratë në mënyrën e saj. Ne më duket të kemi edhe foton. Do shohim pak foton në Adriana Limës ose unazën e saj që është shumë e bukur. Nuk e ka pëlqyer as pak të thashë them, edhe ndau në Instagram një foto të vetes së saj me këtë unazën famkeqe në gisht, duke bërë me shenja që të heshtin gojet e lika, duke thënë që pika më e fortë edhe ku ne morëm mesazhin Adriana rri e qet tani, ishte nënshkërimi ose description që kishte bërë, ku thoshte I'm married with me, ose jam martuar me veten time. Tani që më kujtua, unë lexova një lajm para pak ditësh që ishte një grua që ishte martuar vetëm, dhe nuk kishte partner, por kishte fiksim bën të dasëm dhe ishte martuar vetëm me veten. Bravo qoftë.
Qa nuk bëhet vërdat ditët e sotme. Ne do cillim tani Charlie Puth me Attention. Vjen një foto ku kam dalë me vërtet monster. Okej, do shkojmë te top 5 tani. Dhe sot, për ditën e sot, ju dini tani me që çdo ditë ne sjellim nga një top 5 ose 5 foto, ndryshe 5 personazhe që kanë emrës përbashkët. Dhe këto çifte që do të sjellim sot që në basilëve kemi ndërtuar top 5-in, emrusi i tyre i përbashkët është se ka qëndruar një 100 vjet me njëri tjetrin, të dashuruar ose jo nuk dim ne, po në panoram duke qenë super të dashuruar dhe ndahen sa ndryshë syt. Dhe faktikisht janë këto historitë e dashurisë që nuk kanë happy ending apo ato fundin e përrallave, por kë bëhet fjalë konkretisht, hajta zbulojmë teksa shohim dhe fotot. Mordjema, është Kozma dhe Tuna. Pa diskutim ka qenë ndarja më e përfolur në showbiz. Ishte dyshja e cila është ndarë pak muaj më parë, këtë gjë ka pranuar në për intervista. Tuna tani më është një lidhje me Patrice Berishën, me cilin kanë edhe një fëmijë. Së dyti, një tjetër lidhje e stërgjatë është Roza Lati dhe Stine, apo ndryshe çifti simpatik që quhet shumë nga fansat e tyre, është përfolur shumë kjo lidhje ka marrë fund para 10 vitesh, tani ma të dy janë thjesht shokë, nuk mbajnë natë me njëri tjetrin. Një tjetër marrëdhënie po kaq e gjatë dhe e njohur dhe e dashur nga publiku ka qenë midis Malaj dhe Mirko. Nuk janë një çift, nuk janë më çift të gjë e dim tani më kanë pohuar që të dy janë ndarë në shumë qet, pa konflikte, gjithashtu kanë edhe një vajzë që kanë vendosur të arrisin të dy dhe dashurinë nga të dy prindrit do të marrë. Vlera dhe Teuta, paktën për shqiptarët e Kosovës ka qenë një ndër çiftet më të përtheruar. Është përfolur shumë dhe ndarja e çiftit, ka dhe të fëmijës bashkë një vajzë shumë të bukurtarën, të dy respektojnë njëri tjetrin dhe gjithashtu respektojnë dhe lidhjet respektive që kanë krijuar pas përfundimit të marrëdhënies së tyre. Një çift gjithashtu e përfolur shumë është Piro Çako dhe Inva Mulaj, tashmë kanë kaluar shumë vite nga divorci i famshëm i çiftit Inva dhe Piro. Ato nga kjo martesë kanë edhe një djalë Antoni, i cili pas ndarjes së prindërve vendosi të jetonte në Francë me nënën e tij, duke qenë sa të kishte shkollën dhe miqt. Dhe kjo është një marrëdhënie që është komentuar dhe gjithmonë gjen hapësirë për të komentuar pa çka respektivisht që dy kanë partnerët e tyre. Dhe ajo që më e bukur është mos mbas meri mas një person që ti ke ndarë shumë gjëra dhe kur diçka përfundon se një gjë më e mirë po vjen dhe kjo është shumë po shumë e sigurt. Jack Jones me virusin e kohës kur lançua You Don't Know Me. Do të bëjmë pak PR-in e programacionit, se ne kishim një diskutim shumë. Ato lidhje domethënë ç'ne ki përmendëm se u zon gjithu për lidhjet e gjata të showbizit, të cili ka një mendim ndryshe. Do flasim tani për pjesën e mbetur të ditës dhe programacionin çfarë përfshin konkretisht. E para punës në 17:2.00 mos harroni për asnjë arsye në botë, të komentoni në temën që do të postohet në statusin e FunDay që do të postohet në Facebook in Tv Albania. Dhe së dyti do të mund të ndiqni episodin e radhës e Once Upon a Time ose ndryshe e shqipruar e Na ishte një herë. Mbani mund çdo prallë që na tregonte gjyshja fillonte me Na ishte një herë dhe kjo ka qenë treguesi prallave. Pakë letër si kështu e kemi mësuar. Së dyti, mos harroni që në 18:00 do të ndiqni episodin e radhës të takimit të përditshëm me masterchefat më simpatik dhe më cool, e që është Indriti dhe Alfi, që do të vinë në Kryp dhe Piper, një tjetër recet që ta bëjnë çunat sot për ju, që ju ta bëni në shtëpinë tuaj, pastaj se dashuria vjen nga stomaku. Edicioni informativ do të vi me Iliri, do të vi 30 minuta pas takimit me Alfin dhe me Indritin, është Iliri që ju informon rreth gjithçka e çfarë ndodh në Shqipëri, po edhe më gjerë, dhe trejat me super çunat simpatik dhe dashuria ime e parë në televizion janë Rudi dhe Mateo. Ato do të vinë me trejat sot në 19:00 me shumë gjëra pikante, me shumë video fani ku luajnë me çdo personazh të mundshëm. Edhe Gossip TV kemi sot, do të marrë detajnë tani më, është Sara dhe Kelvin, ju sjellin shumë informacione të këndshme, ju sjellin shumë intervista të papara dhe shumë batuta midis Sarës dhe Kelvin, do të mund të ndiqni sot në Gossip TV në orën 8 të darkës ose 20:00. Mos harroni te filmi që do të vi, ju e dini tani më, është bërë praktik që nga hera të premte çdo ditë, çdo mbrëmje në 9 të darkës konkretisht vjen një film, edhe i ditës së sotme është një film shumë i këndshëm, Stealing Sinatra, që mund ta ndiqni me popcorna me rënjezit tuaj të zemrës. Tani do të sillim Chris Cup që ka ardhur në një version ndryshe nga ç'mund na e kishte marrë mendja në bashkëpunim me J Balvin. Ose më mbaruam, jeni të lumtur. Do pra thoni jo, kot që të bërin qefin dhe me këto. Okej,
Jemi në fund të fandeve për ditën e sotme. Themi pak gjëra që nuk duhet t'i harrojmë për asnjë arsye në botë para. Ne do ndahemi sot për të ritakuar nesër, e bashkë jemi çdo ditë nga ana të premte për ta shpenzuar 2 orë në drekës me njëri tjetrin, për dhuruar dashurinë në këtë mënyrën virtuale deri diku, edhe për të na ndjekur në gjitha rrjetet tona sociale, sa aty dhurojmë dashuri për gjithë ju dhe qëllimi ose like motivi është ta marrim jetën me shumë sportivitet, me pozitivitet dhe t'jemi pozitiv me gjithë secilin. Në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in intv.al. Po ku janë strishat mordjem? Ja, ku janë. Mund t'i kemi bashkë në gjitha rrjetet e mundshme sociale, komentarin temë që do të postojmë sapo të mbaroj FunDay ditën e sotme dhe votoni për këngën tuaj të preferuar shqiptare në intv.al/top10. Të premten deri të njëjtën keni afat për të votuar, të njëjtën do të kalkulohen dhe të mblidhen votat tuaja dhe të premten do dalë qartë, bukur, pastër, lista e 10 këngëve më të mira nga vendi 10 tek vendi i parë. E fundit, po jo më pak e rëndësishmja, mos harroni të gjithë ju, nuk ka kufi moshe që keni syze optike dhe tani është vap, ju djersisin një qik dhe ju rrshkasin syzet, ju kuptoj shumë mirë, doni të mbani kapele, nuk i mbani do syzet, apo mendoni dhe ju thonë që nuk ju shkojë dhe nuk ju duket vetja cool, ky është mendim shumë i gabuar që ju keni. Ne jemi shumë cool me syze je cool, duke filluar nga unë që jam -2 e majta. Bëjeni foton tuaj, duhet jetë patjetër profili ju e Instagramit privat, përshë nuk mund ta shohim. Bëni një foto me syzet optike që bani në përditshmëri dhe hashtagu do të jetë i thjeshtë me syze je cool. Ndërkohë, fotoja që ka më shumë like në 12 qershor do të shpallet një fitues, i do të fitojë syze falas nga Lux Optika, edhe një vizitë atje. Faleminderit që ishit me ne edhe sot, duroni dashuri, mirupafshim.